Plazhi me ujë më blu në botë ndodhet në Shqipëri. Revista e njohur Travel and Leisure ka publikuar një studim të agjencisë turistike britanike CV Villas, ku rezulton se plazhi pas qyrave në Sarand ka ujë me ngjyrën më të theksuar blu ndër 200 plazhe në botë. Lajmi është publikuar nga vetë kryeministri Edi Rama. Nuanca e tij blu ndryshon nga nuanca një min blu, me vetëm 12.4 pikë. Vendi i dytë dhe i tretë takuan dy plazheve greke, duke shënuar vetëm 13.6 pikë larg nga nuanca më e theksuar. Paralia Buka në Peloponez u emërua plazhi që shfaq blun e dytë më të kaltër në botë, ndërsa Kasiopi i Korfuzit i tretë me një diferencë pak më të lartë prej 14.1 pikë nga e njëjta nuancë. Për të arritur në këtë renditje, ekipi studimor përdori imazhet satelitore të këtyre plazheve. Studiuesit, pasi evidentuan kodin RGB të ngjyrave që kishte çdo plazh, e krahasuan atë me kodin e nuancës më blu në botë. Në përfundim të këtij procesi, u krijua dhe renditja e plazheve me ngjyrën më të theksuar blu, ku listën e kryeson plazhi shqiptar i pasqyrave. Sipas CV Villas, 7 ndër 30 vendet kryesore për ujërat më blu në botë i përkisnin Greqisë. Morali i kësaj historie, përfundon revista, është se nëse dëshironi të shihni disa ujëra vërtet të kaltër, rezervoni sa më parë një fluturim për në Shqipëri dhe në Greqi. Plazhi i pasqyrave që ndodhet në bregdetin midis Sarandës dhe Ksamilit, prej kohësh është një ndër destinacionet më të vizituara nga turistët e huaj.